Rina, Edi dhe Gitar, mirë se erdhët. A jeni mirë? Mirë se mundësinë, mirë se ju gjetëm. Është kënaqësi t'ju kemi këtu, na duket se ato mbledhje studentore garant që i bën ju, po edhe ne ndihemi bashkë me studentët sot. Do të flasim për shumë tema, sa i përket studentëve, problematikat, por edhe të mirat edhe këto përgatitjet e fundit. Nuk e di nga t'ja nisim, do me thënë, t'ja nisim nga Vlerina me që e kemi të vetë me vajzë këtu në panel të tëtuar, pas t'ja kalëm t'i miksia, së është e të mërshme. Mendoj, është shumë e mirë si profesion, po ju vuni pak më tepër. Pas t'ja kalëm andë nga tekniko. Vlerina, ti fakulteti i shkencave matematiko-natyrore, si janë funët atje? Shumë mirë. Shumë mirë, a? Po. Thunë që është fakulteti vështirë, por nuk është edhe shumë nëse angazhohesh dhe ja dalë pa problem. Tash, ti, si, qëfarë viti je? Unë një vitin e dytë, jam drejtimin matematikë financiare. Do më thonë departamenti matematikës. Me qenë se jeni prej tri fakulteteve të ndryshme, po pësaj dhe keni marrëdhënie të mira mes njëri tjetre dhe keni aktivitetet që ju bashkojnë her pasere, apo jo? Po, pa tjetër. Si është puna nga mjekësia? Po, mjekësia puna është mirë, me gjithë se studimet e këne janë pak më gjata se sa në fakultetet e tjera. Me gjithë dhe fillimisht para se të flasë për fakultetin e mjekësis, dhe ishtë aty ju falendroj shumë për mundësi. Besoj që është shumë rëndësishme të flasin për aktivizmin studentor, veçanarisht për organizatat të televizje studentore, sepse besojmë që aktivizmin studentor gjithë moni në vëshëm, në gjithë kohë e asë njëheri bëllshëm. Me gjithë se fokusi jonë, për edhe organizatave të tjera studentore në përgjithësi mbetet universiteti, po besojmë që aktivizmi studentor dhe levizje studentore gjithmonë kanë qenë përgjatë historisë, ku do në botë, por edhe në Kosovë, në vitë të parë të frontit, duke ndikuar gjithmonë në ndryshimet e mëdha shoqërore të cilat kanë ndodhur përgjatë historisë. Pa tjetër, është shumë e rëndësishme edhe aktivizmi studentor ka bërë edhe revolucione, sidomos më përpara, dhe është një gjë shumë e rëndësishme. Gjithmonë, do të thënë, nuk ka një kohë të caktuar. Kalëm pak edhe nga tekniku për të marrë pasaj edhe me pjesën e aktiviteteve që keni realizuar, si janë punët andi? Kur më mirë s'kanë qenë. Kur më mirë s'kanë qenë, a? Okej. Qfarë viti duhet jeshti? Unë jam vitin e 3 studimë, departamentin e telekomunikacionit. Gati pas ke përfundu, do me thonë. Po, gati. E keni 3 vite apo 4 vite? 3 vite. 3 vite. Plus 2 master. Ke fillu me këto përgatitjet e provimeve të fundit maturë, si i bje që ti kesh? Provimet, po mirë është, ta është jemi gotin përfundim, ligjeratat kanë përfundu. Ta është për afatin e qërshorit. Mirë, ne imbaru kretë. Të ndalimi pak atër tek aktivitetet si organizat, edhe e thatë që aktivizmi është shumë rëndësishëm, po cilat janë format mërës cilave ju është prani këtë aktivizm studentore dhe si është gjendja më brenda universitetin përgjësi? Gjendja më brenda universitetit nuk është aspak e mirë, prandaj ne kemi realizuar shumë aktivitetet për gjatë vitit fundit, edhepse viti kaluar ka qenë pak i vështirë për shkak të pandemisë, e cila nga ka izoluar gjithve. Me gjithatë në këtë kohë kemi gjetur mënyra dhe format të ndryshme për të realizuar aktivizmin studentor. Për shambull, gjatë vitit e kaluar, gjatë periudës së izolimit, kemi organizuar një konferencë disa ditore, cila është mbajtur në formë virtuale, ku kemi diskutuar edhe ndikimin e pandemisë tek studentët, por edhe në jetën e qytetarëve në përgjithësi. Ndër ka shkollet të fundit, aktiviteti më rëndësishëm të cilin e kemi bajt, ka qenë prezentimi Universitetit të Prishtinës në përshkollat e mesme në përkomunat e Kosovës, ku kemi qenë në 27 shkollat të mesme, gjithsej në 10 komunat e Kosovës, ku i kemi inkurajuar gjithë maturantët që ta përzjedhin Universitetin e Prishtinës për të vijuar studimet e tëre. Pa tjetër. Ndërko, përmende pak që një ndër aktivitetet e fundit ka qenë edhe ndikimi i pandemis tek studentet, edhe tek qytetarët, po edhe tek ju më konkretisht. Si ka ndikuar tek të tre ju personalisht? Ka ju ka prish pun? A ju mendoni si ju ka prish në përgjisi studentve? Nisja një me radhë kusht të dojë? Se cilin fakultetin për kacë? Po besoj që ka ndiku, veçanarisht edhe të studentet e fakultetit të mjekësis, sepse ka qene pa mundur që t'imbajmë për shambull ushtrimet fizikisht, sepse zakonisht ushtrimet t'imbajmë në qendrën klinike universitare të Kosovës, dhe për shkak të rasteve të pandemisë, më harët ka qene pa mundur që t'i vijojmë ushtrimet, dhe besoj që ka ndikuar për t'kesh, po shpresojmë që prej në vitit arshëm akademik do t'fillojmë që t'imbajmë ligjeratat edhe t'i kthemi normalitetit. Lirina? Edhe në fakultetin tonë ka ndiku pandemia për shkak se ushtrimet në lëndën e matematikës nuk kanë qenë edhe shumë të leta për shkak se ushtrimet duhet të mbanë me tabel. E kemi mbajtur për mes platformës online,
po ka qenë pothuajse efektive 50%. Ka ndikuar për shkakun tek suksesi jot kjo ose edhe të tjerëve shokëve? Padyshim që po. Domethënë është bërë një problem shumë se kjo zoomi sado që një shpikje e mirë po prap nuk e ka atë efektin jetë. Si qëndron andaj nga Po, pasi që Fakulteti Teknik bën pjesë në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, për arsye që ka shumë ushtrime numerike dhe laboratorike, normal që edhe ngjecit kanë qenë shumë më vogël të gjithë studentët, për arsye se ushtrime numerike dhe laboratorike janë mbajt në formën online dhe jo fizikisht. Ju të trajeni pjesë aktive aktivizmi studentor, apo jo? Si ju bën të ndiheni kjo? Do të thonë, e mendoni se keni një zë që ju dëgjohet ose që mund ndryshoni diçka? Po, patjetër, për këtë edhe angazhohemi, si organizatë studentore, kemi qëllim që përveç angazhimit tonë në universitet, të angazhohemi edhe për barazinë shoqërore në përgjithësi, sepse besojmë që përmes një arsimi publik të mirëfillt, shoqëria jonë është në lëvizje dhe në emancipim të vazhdueshëm. Prandaj përmes aktiviteteve tona gjithmonë provojmë të jemi një zë i fuqishëm për drejtësi e barazi brenda universitetit, por edhe jashtë. E thatë që gjendja brenda universitetit nuk është fare e mirë. Në çfarë aspekti, nga kushtet ose cilat janë shqetësimet ndoshta më të mëdha që i keni si student? Po studentët përballen me probleme të shumta, qoftë nga ana administrative dhe ajo infrastrukturore. Pra kemi mungesë të hapësirave për lexim në brenda jo vetëm në nivel të qendrës së studentëve, por edhe në nivel të njësive administrative të ndryshme. Mungojnë kushtet laboratorike e puna praktike, pastaj edhe problemet e tjera të shumta të cilat ndikojnë patjetër edhe në cilësinë e studimeve dhe të cilësisë së arsimit të lartë në Kosovë. Pra kjo është të gjitha apo jo, të gjithë fakultetet pastaj? Është pothuajse një fenomen i njëjtë. Apo bëhet diçka nga këto kërkesa dhe shqetësimit tuaja? A ka ndonjë premtim ose spaku një punë që vë bëhet? Po gjithmonë kemi kërkesa të shumta, për shembull gjatë vitit të kaluar kur ka qenë pandemia, i kemi dorëzuar plot 14 kërkesa në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, tek Rektorati, por edhe te Qeveria e Republikës së Kosovës, që për shkak të pandemisë që edhe studentët të përfshihen në pakon e rimëkëmbjes ekonomike, ashtu që të largohen gjitha tarifat për studim. Megjithatë një gjë e tillë nuk është realizuar, por ne prap do ta bëjmë të njëjtën edhe me qeverinë e re dhe besojmë që arsimi publik do të jetë falas për gjithë, sepse arsimi publik falas për gjithë është një hap i madh drejt barazisë shoqërore. Patjetër, e kjo në fakt ka shumë, gjithmonë ka diskutim kjo pjesa e arsimit publik, që tjetë falas e kështu. Si me ndonë juva, do bëhet? A duhet bëhet? Lirina edhe Edi? Po, arsimi pa pagjes është e drejt e garantuar, kështu që me ndoj që duhet bëhet pa pagjes, a besoj që prej shtatorit do të bëhet. Kësysoj. E kanë thënë ata të universitetit, apo? Në fakt, kjo shkon përmes qeverisë, cila në plan programin që e ka prezentu në konvent para pak kohë, e ka përmend që tarifat për studim do të largohen. Edhe ne si organizat studentore, kjo SKV është themeluar në vitin 2010, edhe një nga aksionet e para ka qenë që të largohen gjitha tarifat. Aso ku aktivistët kanë protestuar kundër rritjes së tarifave, cilat ku ka planifikuar të bëhet 90 euro për semestër, edhe përmes aksioneve dhe protestave para rektoratit, ky vendim është anuluar dhe tarifat nuk janë rritur, e tash po presim që prej tetorit të largohen tërësisht. Pra edhe një çështje tjetër arritur nga ana e studentëve, në këtë rast me që ju kemi këtu në studio dhe nga ana juaj. E përmendet që keni realizu konferenca, por edhe aktivitetet tjera gjatë të vitit, cilat janë planet si shoqëri e studentëve, themi ashtu, për aktivitetet që do t'i mbani? Po përveç disa planeve të cilat i kemi që t'i mbajmë shumë aktivitete me studentët e njësive të ndryshme akademike, janë edhe disa ditë ndërkombëtare të rëndësishme të cilat i shënojmë çdo vit e që planifikojmë të realizojmë nga shtatori tutje, sepse kjo periudha e verës edhe për ne është pak... është pushim. Është pushim edhe studentët tash i kanë edhe provimet, mandej prej shtatorit të tutje besoj që do të fillojmë edhe më shumë aktivitetet të tjera. E shpresojmë shumë që të realizoni. Edi, këtë vit e mbaron, apo jo, dhe gëtar ti, qëfar viti e? Edhe unë në përfundim të studime në fakultetet e mjekësisë, në degën mjekësisë përgjithshme, por do vazhdojnë aktivistët të tjerë, besoj. Edi, a ju vjen pa keq që po largoni, se zakonisht ky largimi nga shkolla, pavarësisht se ndonjërt vinë më të hundës, po prap... Po e normal, që na mungon.
Vetëm Lerina do ta kenë Terezi edhe për një dy vite tjera. Si është, le themi, raporti me studentet e tjerë që janë aty, sepse janë një numër i madhë, besoj, apo jo? A keni bashkëpunimi ndër mjet veti, si është atmosfera? Merë një fjallën kush të dojë lirish, dhe më thënë, si kur jemi në një mbledhje studentesh. Hajtë, Lerina, si mendo, si është atmosfera? Atmosfera në fakt, së këve nuk është që jam antarësu edhe shumë ko, ka qenë dhjetori vitit kalumë, edhe atmosfera në së këve është një atmosferë pak ma ndryshe, ndoshta prej organizatave tira, sepse përveç që punojmë ato, jemi edhe shumë të shoqëruar me njërin tjetrin. A ka shumë student që janë pjesë organizatës, temi ashtu? Po, kemi një databazë prej sinra studentëve që janë pjesë e organizatës tonë. Me gjitha ta jo që vlenë teksot është se brenda organizatës kemi një bashkëpunim shumë të mirë, por këtë nuk mund të them edhe për bashkëpunimi me organizatat e tjera studentore, që shpresoj që do të ndryshojnë të ardhmen për të mirën e studentëve. A, okej, ndalemi pa këtu. Dhe me të thëmë, brenda universitetit ka dhe organizatat tjera, apo jo, studentësh? Që se cili ju në kokë më vete keni kërkesa tuja, për mirë kuptohet? Ka në tisa kërkesa për cilat edhe kemi bashkëpunuar, por kemi edhe dalime tona. Pa tjetër. Okej, qëfar ju pëngon ju që të bëni gjithë bashkë, sepse besa e dini që bashkimi bën fuqin? Po, për shembull, organi më i lartë i përfaqësimit të studentëve në universitet është parlamenti studentor, dhe organizatat e tjera i kanë disa përfaqësues aty, dhe ne, për shembull, nuk jemi të kënaqur me përfaqësimin që ata kanë bërë për studentët, sepse shumë kërkesa dhe interesa të studentëve nuk janë përcjellur edhe nuk janë mbështetur siç duhet. E kuptojmë, domethënë kjo është pak a shumë ajo që çalon aty. Po, edhe kjo besoj mund të rregullohet apo jo në vazhdim. Për shembull, me që ju po largoni Blerina, si mbetet ta vazhdoj misionin deri? Apo jo Blerina? Tjetër. Okej. Ju tha që keni bërë shumë sende, disa për tyre i përmendet, ndonjë aktivitet që ju vërtet ju kam mbetur, le themi, në memorie edhe që do ta mbani më gjatë. Kush ka qenë prej të treve ju, Edi? Po, ka qenë kjo aktiviteti i fundit cilin e kem bërë si SKV për prezentimin e Universitetit Prishtinës në shkollat e mesme të larta në Kosovë. Ne besojmë që është domosdoshme që një prezentimi tillë të ndodhë në të gjitha shkollat e mesme të larta në Kosovë, për arsye se çdo vit prezantohet universiteti privat, por jo edhe universiteti publik kryesor në vend. Gjatë këti prezentimi, ne e kemi prezentuar Universitetin e Prishtinës në mënyrë të detajizuar për 14 njësi akademike, për njërit përgjithshme për këto 14 njësi akademike me programe e drejtime specifike nuk mjaftojmë. Si qëta dhe gjeti, kemi qenë me 10 shkolla, gjithsej 27 shkolla në Kosovë, duke filluar nga gjimnazja Ahmet Gashi, në Prishtinë e shkolla e mjekësisë Ahmet Sokoli deri në gjimnazin Skënderbeu në Preshev. Pra keni shku pak a shumë gjitha vendet. Si rezultat, sa janë të interesu maturantët që më po pjesë Universitetit Prishtinës? Me gjithë se janë këtë pikën vendimtare. Po, besoj që pas prezentimit tonë janë edhe më të interesuar për Universitetin e Prishtinës se që kanë qenë më parë, sepse një rritë që ata kanë pasur kanë qenë pakta ose të mangta, sepse kanë ardhur nga familjarë të afërt, por jo në mënyrë të detajizuar si që kemi realizuar në prezentimin, dhe gjatë prezentimit kemi parë që interesimi të rështuar pas prezentimit tonë. Jo, është një gjë e mirë. Blerina, cili ka qenë për ty në një aktivitet që e kemë bajtur mend? Aktiviteti fundit edhe për mua më për kurse që kemi zgjedhur për përgatitjen e maturës, për shkak se na ka rënë më hos me pas që hosje me maturanta më shumë, unë njoftu me ta edhe jemi ndje shumë mirë kur kemi mujtë me ndimu tjerve. Me kapacitetin tonë. Është edhe kjo, provimi maturës që fillon bëhem përgatitje në dhe në shumë aheret. Ju të tre besejnë një angazhuar në këtë pjesë, apo ja? Po. Si se thadhe Blerina, kemi organizu kurse përgatitore falës, dhe me qenë se testi maturës është nesër, shruzoj rastin ti urojmë suksesit gjithë maturandë dhe rezultatet sa më të mira. Sot dhe me thanë studentët që kanë halë gjithë natën pa gjumë. Garant, po, edhe ne po japim edhe në fakt një këshill që mos ta marrin me shumë stres, sepse nuk ndihmon gjë në këtë rast, po vetëm ua përkecon punën, kështu që shumë suksesit gjithë maturandëve atyre që kanë provi.